Përpunën e hisës, pra trashëgimis, Hasan në një pyetje, tha, pse vajzës ja japin një pjesë e djalit dy pjesë. Aje kishton 30 me 70, po kjo nuk ekziston në Kur'an. Po vajzës i takon një hise, djalit dy hise. Do me thonë, kemi thonë, në qofë se janë dy motra, ato i marin nga 25.000 euro, ndërka që vla i merë 50.000 euro. Ky është ligji i Zotit, unë e thash, nuk është ligji as i konventave ndërkomtare. Se konventat ndërkomtare, motra i hynë vlaut në hak. Do me thonë, si mas kushtetutës Kosovës, motra i hynë vlaut në hak. Që do me thonë? Motra i merë 50-50 me vlaznit, pra në që se janë dy motra e një vla, të tret i marin nga, për shembull, 100.000 euro, i marin i ndajnë nga 33.300 e tjera euro. Pra, Kurani edhe Zoti e donë shumë krijesën grua, sepse gruaja është, ka një epitet shumë të madhe të Zoti, sepse ajo është krijuese. Njësoj si kurse Allahu, që është Khalek, është krijues, këtë epitet, këtë atribut, e ka edhe gruja. Që do me thonë, edhe ajo është krijuese e familjes, e shoqënisë. Dhe, pejgamberi sallallahu alaihi wa sallam, atë shumë ja i vlerën gruës, sa që thotë një dite, një gruës 7 zonë, është sa 70 ditë se vap e ka një bur i cili agjeron. E dyta, me një rast tjetër, profeti Muhammed, pa që e Zotit qoftë mbi ta dhe familjen e ti, na mëson se meshkujt, një mashkull i cili nuk kujdeset për këto 4 femra, ai ka mungrit në ditë kiametit si dojuz. Dojuz është si kokë derri me dy brinat vegjel. Dhe, kush janë këto 4 femra? Këto 4 femra janë nana, pra mashkulli, djali, do të më kujdes për nanën, pra gruaja, vajza, bia dhe motra. Pra këto janë 4 gra që mashkujt e kanë obligim me u kujdes për ta. Shembull, një motër nuk martohet. Dhe ajo e ka hisën të vlau, por e ka një pjesë të hisës. Dhe nëse ajo motër nuk martohet edhe nuk ka fëmi, atëherë ajo hisja prapi kthehet të vlau, si mas shëriatit. Mirë po, pa marë parasysh që ajo e ka një hise, nuk i ka si vlau dy hise, atëherë vlau pa marë për asysh që motrës ja jep hisën, ose e ka në bashkallëkun e ti hisën, a i prape ka obligim deri sa ti vdes motra me u kujdes për motrën. Pra ndaj, Kurani e ka nda që një hise për vajzën e dy hise për djalin, sepse Allahu në Kurani thot, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Burrat janë më të fortë se gratë, për arsye se kanë më shumë përgjegjësi. Gruaja është një herë në mbrojtjen, si vajzë, është në mbrojtjen e babës, në kujdesin e babës. Si adoleshente, prapë është në kujdesin edhe të babës, edhe të vllaut. Pastaj është në kujdesin e burrit. Edhe kur të plaket, prapë është në kujdesin e birit vetë. Për atë arsye, Zoti e ka bënë gruën me një gradë më të lartë, që ajo mos me pas brengën e kujdesit. Po, për ato duhet kujdeset baba, vllau, burri dhe djali. Normal, për gratë të cilat janë më të brishta, më të buta dhe kanë nevojë për kujdesin e mashkullit. Po kjo nuk do me thonë që nëse nuk ka nevojë, ajo prapë nuk është grua krijesa e dashur e Allahut. A nëse me konventat ndërkombëtare e marrin sa motra, sa vllau, atëherë t'jeni të sigurta se motra nuk ka mjapo hajrin. Pra, motra e ka marrë hisën e vllaut.
keni kujdes. Mos haroni, bëni follow, bëni share. Ju përshëndes.